Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë sot ka paraqitur tre akte në Këshillin e Ministrave, dy prej të cilave shpronësime, të cilat ndihmojnë në ecurinë më të shpejtë projekteve në qendrat e qyteteve për programin e rilindjes urbane, ndërkohë që akti më i rëndësishëm për ditën e sotme ishte projekt vendimi për miratimin e programit shtetëror të sigurisë në operim të aviacionit civil, që ka si objekt rritjen e sigurisë në aviacion, që është një nga fushat më të rëndësishme. Dhe ashtu si që jeni ndjeni, Shqipëria në tre vitet e fundit ka bërë një hap kualitativ të jashtëzakonshëm në aviacionin civil, duke nisur me ndërtimin e aeroportit Kuksit, tashmë i cili prej kohësh është operacional, dhe si që keni ndjekur dhe javën e fundit, kompania Wizz Air është angazhuar që së bashku me kompanit e tjera të riskedulën, duke nisur nga data 1 maj me 4 fluturime të tjera në destinacionet të ndryshme, duke e bërë kështu aeroportin e Kuksit totalisht funksional dhe duke e bërë një konkurent të pastër të aeroportit të Tiranës dhe si rjedhoj uljen e çmimeve të biletave që sot po t'i referohemi destinacionit të Londrës, dikur me një kosto për 700 euro, sot qytetarët shqiptarë dhe ata të huaj mund fluturojnë drejt Britanisë vetëm me 70 euro dhe më pak. Ndërkohë, gjithashtu, nisja e kantierit në aeroportin e Vlorës është një hap shumë i rëndësishëm për aviacionin ton, por që pa dyshim ndikon të gjitha projektet turistike që qeveria ka nisur përsa i përket zonës së Rivierës Jugore. Aeroporti Vlorës dhe tuneli Llogaras janë dy element infrastrukturor me rëndësi të veçantë për rritjen ekonomike jo vetëm të zonës së Jugut, por të gjithë Shqipërisë. Po kështu Air Albania apo të gjitha kompanitë tjera ajrore të cilat janë shtuar listës së fluturimeve në Europë po edhe në kontinentet tjera nga aeroporti i Tiranës janë një zhvillim shumë i rëndësishëm duke bashkangjitur këtu dhe të gjithë investimet që kanë nisur tashmë në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës për të përfunduar me ndërtimin e terminalit të ri edhe të pistës e cila do të shtohet në metra për të akomoduar të gjitha fluturimet transoqeanike. Pra, programi VKM-ja që përfshin programin e rritjes së sigurisë ajrore sot do të jap mundësi autoritetit aviacionit civil që të ndjek nga afër dhe me përgjegjësi të plotë të gjithë operatorët që ofrojnë shërbimet e aviacionit civil për t'i pasur ata të monitoruar dhe për të dhënë edhe penaltitë e duhura në rastet kur siguria ajrore shkelet. Zonja Ministre, një ditë më parë MCN ka publikuar një dokument që tregon se kompania e Muhammed Alabar, pra që është prezantuar dhe investitori i projektit të portit të Durrësit, ka shitur aksionet në një tjetër kompani fantazm dhe në fakt ka qenë qendra kombëtare e biznesit ajo e cila ka refuzuar të regjistrojë për shkak se nuk dihet nga vjen dhe kush e zotëron këtë kompani. Keni një koment, zonja ministre, në lidhje me këtë transakcion, duke qenë se ky projekt arrin shifrën e të paktën 2 miliard dollarësh dhe do të përfshi 85 hektar tokë shtetërore në këtë rast? Atëherë, e para, kompania, si që e dini, statusin e investitorit strategjike ka marrë nga AIDA, kështu që pyetja duhet të drejtohet AIDA-s, në qofë se ju keni interes, se nuk është një pyetje që bëhet dhe shpjegohet në 2 minuta. Me gjitha të, për qartësin tuaj nesër në sancën parlamentare ka një interpelancë të kërkuar nga deputeti Gjaferi, kështu që unë do japë gjitha përgjigjet dhe ju mund të ndishtni për të pasur detaje mbi çështjen. Përsa i përket fantazëm apo jo fantazëm, kjo është diçka që e thoni ju apo që e thot opozita, unë them që duhet të thelloheni në dokumenta dhe lëvizjet transakcionet në disë kompanive janë normale, përsa ko ato përfshien dhe kanë akte ligjore. Kështu që unë besoj që nesër do t'i merrni të gjitha përgjigjet gjatë seancës parlamentare.